Zdi ku genite, apo na tregon, cili ministër, cili ministër ka botë. Tu fillu pe presidente, qendër ministra jashtë ka on lufta on pra. Kemi informacione pyet pyet. I kemi informu ministra jashtë për thot, i kemi informu partnerët ton. Po. Se Vučići edhe Putini mund të nisin një inkursion në veriun e Kosovës. Po dhe na që te kemi diskutuar që mundet. Po mundet. Mundet e s'mundet. Po qeveria zguzon me thonë mundet. A, kuptoni ju që do mund me u 10 shtetëve. Qeveria me do mund mundet vëlla me nasu lë mundet. Sa spiuna i ka arrestu qeveria e Kosovës dhe i tash? Shiko, që tu shijet raporti juj me shtetin është diabolik, është i smut. A e din sa i ka arrestu? Edhe pse i ka arrestu? Tjetër temë jemi të fullë. Po si në të fullë tjetër temë, ti a jenë të nësion dhe ta. Qeveria nuk arreston njerës, mas pari. Cila qeveria arreston njerës? Prokuroria, gjykotat arrestojnë njerës. Mu s'fall pa lidhje. Qeveria ka arrestu njerës, do mon diktaturë që nga po arrestoj ka njerës. Lek të fullët ki lafta. Po, absolutisht. Të rrit jashmimeve. Mu s'harrujmë që Kosova është vend kapitalist, vend tregut lirë. Të mu s'harrujmë mas njerë. Kryministri dhe qeveria vendit nuk munden me ndiku në tërgë, por duhet me ndërmarë masat ekonomike fiskale që praktikisht e letësojnë gjendjen. Edhe letësojnë gjendjen e qytetarit vetë, se qeveria obligohet me na letësu neve gjendjen, neve që jemi taksa pagus, por edhe kategorive sociale ndryshme, edhe votuzve. Problemi është që so flitet Kosovë për pagën minimale, na flasëm qëtu spoku që një vjetë. Spoku që një vjetë flasëm. Qa është dërmorë? Absolutisht ku gjo. Kretë vendet e rajonit, e kanë fillu me jek akcizat në derivatet naftës, naftë, edhe të vëshen, qeveria jonë e rrinë. Nuk e bërë. Qeveria jonë e ka jek akcizën për bujqit. Ku për dinë të në maqë qëtë një cëllën akcizën? Shiko, për bujqit dhe akcizën, naftën për bujqit, kse cila qeveri i ka jek, për qytetarë. Po, qëfar akcizën e ka jek? Ki informata, a vishë po full qash? Kom, qëfar akcizën e ka jek? A përshë që ti menon që ti ki informata... Në, në vishë po të pëstu. Se s'ma me kuptu, ti s'ta kop, diapazon, ju t'u shkon ma ne. Pa leja më rëshuj. Sot në raftet e marketave të mlajnë Kosovë, do thot, nuk ka pishtyne produkteve që i thujmë na produkte shpërëtës, shumica janë shqit. Njerëzit kanë grumbullu që e fulla për arsujet psikozës. Mala, kryeministri i vendit tam, dele thot, këthene tashmilin të furagjit, se këni ble tepër. Mënë, që këtu dëshmohet pa dia, pa përgjegjësia, dhe mbi të gjitha cenimi i komoditetit psikologjik ose i gjendjes normale psikologjiket një shoqënie. Kjo shoqënie po çmendet, po çka? Pe pa dijes, që dojnë me shpallë luftë Rusisë. Qëta jonë qeveritarët të unë, pushtetit jonë, s'po frazveq, bile, mu i me e thonë publikisht që Zoti Kurti, kryeministri është maj përmbajtu në gjumë, në raport me Rusinë. Sepse nuk përgjun more prapsht, gjathas e majtas. Që kusë përgjun? Thash, i thash i përmena presidentja, kryetari kuvendit, ministra jashtë, ministri në brojtjes, i ka dole rand me që ushtarët në Ukrajinë. Okej, Meta, çmimet...